U rikthyem në studio për të vazhduar me bisedën të cilën e kemi lajmëruar me regjisorën Burbuqe Berisha dhe producentin e filmit Një tregim Prishtine, Agron Vula. Me ta do të flasim në lidhje me premierën e filmit Një tregim Prishtine, i cili do të bëhet më 20 korrik në kuadër të festivalit ndërkombëtar të filmit Pri Film Fest. Me mua në studio tashmë janë regjisoria Burbuqe Berisha, mirëmëngjesi dhe mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Dhe producenti i filmit Një tregim Prishtine, Agron Vula. Mirëmëngjes dhe mirë se erdha. Tashmë e kemi filmin gati. Po, tash e kemi filmin gati, më në fund. Dhe si po ndiheni para premierës? Po, emocionet para premierës janë të përzime, sepse ka qenë një projekt bajag i sfidues për neve, se edhe për mua dhe për Agronën. Është projekti që ka pas një buxhet shumë të vogël, thua se minimalist për një film gjatë. Asë që i shfol në e herë më bo një film gjatë. Po për kushtimet dhe dashunia e jonë e dhe ekipit, kam ri me ardhe në këtë pikë. Do me thonë, kemi pas një ekip mjaft mirë dhe do me thonë, kanë besu në projektin dhe kanë hy, do me thonë, nështë edhe me honorare shumë të vogla, minimaliste dhe ata, do me thonë, që me qu, do me thonë, këtë film dhe në fund. Diçka që është e veçantë dhe që është shumë e mirë e këti filmit, është që sepse këtë film është një produksion që nështë Agroni mundet me folë ma shumë, është komplet 100% Kosovar. Asë një emën tjetër, për posë që kemi dy emëna të tjerë që jënë shqiptarë që vinë nga Macedonia dhe nga Shqipria, do me thonë, kretë bëstafi tjetër është Kosovar, dhe në një farforme kemi të stu edhe vetën që muj me kryu ose me prodhu një film. Që se më pëtë një pse në Pri Film Fest, ku i kishtë taku ma shumë të ketë premjerën e një filmit që ka e mba në emrin e Prishtinës si Pri Film Fest. Do me thonë, një tregim Prishtine kemi vendosë me shfaqë në festivalin që tash është shumë prestigjës Pri Film Fest. Dhe me ftesën e parë që nga ka bu fatosi, do me thonë, nuk e kemi mendu gjatë dhe kemi vendosë që filmin të ajopin e Pri Film Fest. Agron, sa ka qenë e vështirë që të realizohet ky film i tërë me shqiptarë dhe me një buxhet të ndarë nga qendra kinematografike të Kosovës minimal, kanë qenë dikur 35.000 euro? Po, ne kemi fitu projektin për regjisor debutant, dhe thotë buxhetet për këtë kategori janë dikun 50.000 euro, po masi atë vit fitu në tre filma, ata i ndanë, dhe më thonë, tri pjesë dhe për atë ishte vërtet një buxhet shumë i vogël, po falë punës tonë edhe të krejtë ekipit edhe disa produksioneve që hinë në koprodukcion me neve. Dhe thotë për shamull, Gignia firmi hini me teknik në ndihmoj me një buxhet shumë dvogël që i dhamë, betëm sa mi pagu këta njerëzit që punonin për ta. Dhe thotë kamerën e kemi pas, thuaj se të falë edhe ndryqimin, edhe sigurisht me përkushtimin e krejtëve, edhe me një organizim shumë të mirë, se buqja tha me honorare të vogla, po për posë neve që s'kemi marrë hiq disave, do thot, të ekipit, tjertë po mdo këtë i kanë pasë honorare të normale, cilë ti kanë marrë dhe në për filma tjerë, do thot, unës atë kësha thonë që i kemi qenë shumë ferë. Edhe ne kënemi mujtë me e kryu filmin qysh në shtatorë të vitit kalum, po vetëm pëse s'kemi pasë pare, do thot, s'kemi dashë me umetë njerëz me bërqë. Kemi pritë dhe është ba shumë mirë, se ndërko, për shamull color correction gjithmonë është dashë mu bap jashtë. Për punimi i zanit, të thotë 5.1 ose Dolby Surround është dashë mu bap jashtë. Tash, dhe thotë në Kosovë, është hap studio color correction, jo një, po dy studio, edhe është hap edhe një kompozitori joni e ka qelë një studio për me bap 5.1, dhe thotë, sonë sistemin në 5.1. Kështu që unë përmendoj për mu, se Buqa është regjisore e re, edhe si autore dhe thët e re, unë jam film prej vitit 81, kërë kom ba filmin e parë, Ljepurin me 5 kam, kërë kemi pas punu filmin dhe thët, shumica e ekipës kanë qenë prej jashtit. E diqysh unë gjithmonë e kom pasë andër, dhe isha, a ka me ardhë koha që në Kosovë me u kry komplet një film, pa pas nevoj, me dal jashtë, me shku me bo, edhe po mdo këtë që kjo është filmi i parë, i cili komplet 100% është banë Kosovë.
A thot o shkry prej fillimit deri në fund o shkry në Kosovë. Dhe nuk qenë ka pështirë, do më thonë, të bashkëpunohet në Kosovën dhe po... Po jo, nuk është, edhe du të mi dhonë shansa të gjithve se, do thonë, nështëta, unë e të dhe nishin, kur kom fillu, do thotë filmin e parë, kur e kom montu, më ka dhonë shansën Kosova filmi, në atë kohë drejtori, Indjeri, Azem Shkreli, edhe më ka dhonë shansën ka riskiru, se kam bujt me marë në montazhjer tjerë, se gjithmoni kam pas për i Zagrebit dhe për Bërgradit. Edhe na du të mi dhonë shansën, do thotë, mi dhonë trive, po edhe njerëzve cilët investojnë edhe cilët punojnë. Se në Kosova tash po është rritë edhe bugjeti qendrës kinematografike, edhe parafërsisht ka shumë filma që punojnë këtu, edhe do thot ka trek për, edhe për Color Correction ka, trek për 5.1, do thot se është investimi madhë për me mujtë mi ba këtu. Është, mi më falemderu se ata në kanë ofru për një qmim shumë të vogël për me ba këtë punë, se edhe neve bugjeti ka qeni vogël, mirë po edhe për ta është mirë se, do thot, Color Correction e kemi bëtë e studio e gazit, gazmen Neles, ndërsa 5.1 në kemi bëtë në studio... Memli Kelmendi. Është mirë se tashi hapet puna, do thot, për shemull, ne si qendra e mën jep edhe pare për këto filma që janë koprodukcion, do thot, si minority. Edhe kur s'kanë mujtë mi afru që ka me bëha në Kosovat, ase me ato para ta du të mi argjit në Kosovë. Ta shenë qelë, ka Color Correction, ka produksioni që ofrojnë kamera, ofrojnë dreqim, ofrojnë njerës, ofrojnë staff. Unë e di se, do thotë, ju më gëzu se punëtor të Kosovës, do thotë atë filmi që punojnë, staffi ndims, ju ka dalë zani që janë shumë punëtor, që janë shumë të mirë, edhe tash po i kërkojnë edhe në për, do thotë, në për prodhime tjera, jashtë e Kosovës. Një mundësi e mirë për të dhënë sigurisht për të gjitha ata të cilët kanë mundësi të bëjnë këtë në Kosovë, pse jo dhe të depërtojnë jashtë vendit për mes filmave të cilët? Po, une do thotë që mundët më folje dhe buqa nështë ta ma mirë, po tash fitimet më të mdoja jënë prej prodhimeve që vinë prej jashtit më gjiru, në për shumë Kroacia që gjirojnë filmat sa fiton pare, edhe Kosova ka qatë trek, dhe thotë, për pos vendeve, du të me pas edhe staff, du të me pas njerës. E që ajo është për parësia? Du të me pas kam ju afru shtetëve që vinë me... Nuk mi afton dhe së vetëm lokacionit, si një mundësi i gjirimi. Si lokacionit nuk mi afton, se ata dojnë me pas njerës, se nuk mujnë me i pru krejt për jashtit. Kështu që... Po mendoj që bajak e kemi përparun këtë. Dhe për këto sigurisht që në vjen mirë të gjithve, unë do të kthehesh sërish tek një tregim Prishtine dhe sigurisht që ne kemi diskutuar shpeshherë për këtë tregim të Prishtines, një tregim shumë i veçantë, por për të gjitha ta të cilët për herë të parë dëgjojnë për filmin, unë do të doja të dija, faktikisht do doja të përcilja dhe njëherë të këta fabulën e këti filmi, cili është tregimi që shkon për mes këti filmi? Po, unë du me tregu pëse unë jëmë frymzu, do me dhënë këtë film, edhe pëse unë në fakt e kom bo, sepse Prishtina ka loj tregime. Në që se na flasim për Prishtina në qytetë, cili tjep mundësi për me, njën e për tregimeve me ma trishtume, që unë në gjatë kohështë sa isha drejtëreshe teatrit komtar, edhe më për cjellë ke sartë që shkoja dej në zyre dhe sartë dilësha dhe u këthesha për shpi, ka qenë kërkesa e prindve ose shëqnis ose shëqatave të ndryshme për me ndimu fmit të cilët janë të smut prej leukemist ose për kancerit ose për diqka të tilë. Dhe kështu që gjithë mund më ka brej qajo pësqysh, do më dhunë, qysh një familje për një moment këthihet në një lypsë modern. Do më dhunë edhe shtrinë dorën një farforme për me kërku në ljumosh, për me shëru fëmin e vetë. Dhe kështu që e kom thirë getën dhe ekipin, do më thonë, atërë në fillim të utën dhe aktort, dhe kom mendu që po du me bo, edhe e kom pas paka shumë kërnizat që ka po du, do më thonë, me bo. Dhe kështu që njerëzit kam besu në këtë refim, dhe se cilin e kom pas, që se cilin e ka pas brengën e vetë. Filmi bënë fjallë për një familje të shtresës e mesme,
të cilët, do më thonë, dojmë pavarësu nga prindë vetë, kam hinë kredit edhe kam blenë i banes, edhe hinë atë banes, edhe do më thonë, po prej arë, fëmija ju smuhet prej leukemisë. Lufta e madhe e dy prindëve për me siguru mjetet për mu shëru vajza e tyne, është shumë interesante, sepse gruja bënë luftën e vetë, burë bënë të vetën, dhe një kosishtë edhe familë lja në një farforme shturët, dhe aty edhe ka një nuancë dhe korupcioni të gjyrosun, edhe shumë elemente tjera ato që na i jetojmë sa në Kosovë. Dhe, dhe më thunë, mune mendoj që është një prej temave që është shumë jetike, një prej temave që për balafaqohem, dhe besoj që ka njëri që nuk balafaqohet me këto sfida të cilat janë shumë të mdoja, sepse skemat sociale të na nuk funksionojnë që shduhet, dhe normal që kime pas kësi sfida për me arrit aty ku duhesh, për me pas shëndetit të normal, dhe më thunë, ose të mirë. Për fatë mirë, dhe më dhënë e filmin të emë, ase fëmija pështanë, dhe më dhënë shërohet, për këto tjera dhe jetë për më po filmin, dhe më dhënë. Sigurisht të jetuarit në Kosovë dhe të ka inspiruar për këtë film debutues në një film të metrajit të gjatë për ju? Unë zakonisht kom pas tema ma relaksuse, kur kom trajtu. Do më thonë, zakonisht kom trajtu komedin e zezë. Kjo është filmi parë që unë jam drejtu për një dramë ka së të thellë dhe ka së tronë. Do më thonë, normal, kom pas edhe filmat dokumentarë që kom trajtu, do më thonë, fëmitë në rrugë, se pjesën sociale. Unë mëjmë me klasifiku vetën për regjisoreve që ndikon, do më thonë, ndikon rrethin, ndikon atmosfera, ndikon njëra jetesës, edhe ka ndiku, normal, ka ndiku shumë. Për këtë film, skenarin e ka bërë Getuar Mulliqi Boje? Po. Do të doja të thisja pakës edhe për kastën e aktorëve të filmit, janë një kast respektuar dhe dëshmuar tashme në kinematografin tonë. Se cili është maj mirë se tjetëri, do me thonë, tu fillu pi Teutës, pi Donatit, Lyranit, që për mu ka qenë hera parë, që këmë bashkuru me toa dhe pse na jemi me Shmati, ka qenë hera parë, mandej Armendit, Ylberit, Myrvete Kutishit, e plët aktur tjerë që unë këmë pasë fatin me bashkuru edhe ma heret me ta, po edhe në film ka qenë diçka një veçantin shumë e madhe këti filmit të jënë fëmit, do më thonë... Ata janë për herë të parë? Ata janë për herë të parë dhe jënë shumë të mirë, do më thonë vajzën cilën e kom përzidhë, do më thonë ka qenë momenti i parë, mas zdisave që e kemi kërku edhe në fund, do më thonë takimin e parë kom vendohës me marë, sepse ka qenë persone që më ka bo për veti, dhe djali cili është mjaft një fëmi talentum, do më thonë Artiola, Hamdiaj është vajza, dhe Lis Tafa është djali cili luin në rolin e fëmive, po ka qenë një knaci e veçantë për me punu me ta, për arsye se ata kanë pas një dimenzion tjetër edhe për rolin edhe për... Do më thonë, kohën kësa ndërtajke, kër i kemi pas provat e tavlinës, ka qenë shumë e këndshme edhe biseda e tyne për rolin, sepse i nishin këta aktort me përvoj, se si pe analizojnë rolin edhe ata e gjojshin një farë justifikimi për rolin e vetë. Dhe ka qenë një knasje veçantë, do më thonë, me punu me gjithë. Sigurisht që shikuesve ju intereson se ku mund të shojnë këta film? Përveç Prifilvest? Unë me saj, ne kemi një shuacin Prifilvest, mandej është puna agronit dhe agronit të rinë. Mas Prifilvestit, në përmendojmë pak me mujtë, me lëndës, do më thonë, me plasun disa festivale, do të provojmë. Edhe mandej me siguri vendosim dikur bashkë me Buqin, së s'po vendosim në vetë, kur do t'a bojmë edhe premierën, do t'a shojmë, do t'a me siguri në Cineplex. Ne kemi ba një shikim, se filmin gjithmonë dush me pa, në televizor të vogël, kur të shef, është ndjen tjetër. Edhe herën e parë, kur e kemi pa me aktorët edhe me disa njerës, disa miqë, e kemi dalë shumë të knaqën, do t'atë se... Neve të punu filmin, neve në doket ose mirë ose keqë, më varësish për i disponimit, po reagimi i tjerëve në ka bo neve të shumë të lumë të në ka... Dhe ja pa të djenin që ne kemi bo di shkatë mirë.
Unë po besoj që rrethi që keni ju nuk është prej atyre që ua bën rrafsh. Jo. Gjithmonë shikimin e parë të filmit vinë profesionistat. Njerëz që e kanë profesionat, edhe të thotë, ata u ndanë bile, mu i me thonë pak si të habitën se së po di që me thonë, se kam pritë se të e ditë të krejtë qëfar bugjet e kemi pasë. Dhe thotë, ai bugjet është për një film të shkurt me pa. Një film të shkurt edhe ato atë dalin, ato pare atë dalin. Film të shkurt që ka kërkesa të mdoja. Do më thonë, film të shkurt të minimalist që mund është me përmbledhë me 35.000 euro, po unë e thashtë edhe ma herët, jemi mundu, Agroni ka hek dorë për honorarit vetë, unë kom hek dorë për honorarit tim, po si më grafja që thashtu, do më thunë, ka hek dorë për honorarit vetë, dhe kemi pas, do më thunë, kemi pas njerëzi që na kanë bështet, do më thunë, edhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme për neve. Nuk është e letë, sot me hek dorë për asaj, se të ke fundit, na jemi shkollu për këtë punë, na nuk mujmë, nuk di me bu punë tjetër. Po kjo është edhe një kontribut i jone për shoqërinë tonë. Ne kemi përcjellë gjatë gjithë kohës realizimin e filmit dhe e di që është bërë me një dashuri dhe bullnet shumë të madhë prej të gjithë. Edhe kemi pas fatin se, do thotë, para përgaditjet ka qenë shumë intenzive. Unë në atë kohës këmë qenë, po ka qenë Buqja, kanë qenë Ujkani, kanë qenë komplet ekipa, e cila kanë bërë një plan shumë të mirë detajum të gjirimit, shtu që na kemi arrit filmin me gjiru për 15 ditë, fati që kemi pas edhe dimën e kolegjit AB, cili na ka ofru se shumica gjirimeve kanë qenë në spital. Ata e kanë atë fakultet në infermjerisë edhe na kanë ofru komplet, do më thënë, spital në kemi pas kushtet ideale. Të këshim shku në spital qëtetit, i këshim pengu të smutit, na këshim pengu ata njeve në gjirime me audion me ato, e kemi pas, thuti e kemi ba një studio, jashtë e bajnë studio për me gjiru, e neve në ka ofru, do thëtë prej abës, edhe do thëtë, këto kanë qenë lecinat që në kanë mundësu për me mujtë me ba filmin me këtë bugjet, tash po folim të në konë për bugjet, po mund s'kisha foli që na e krymë filmin, dhe thot, edhe po mdo këtë që ajo po më gëzën shumë, se unë e djeko më dalë prej në color correction, dhe thot, e kemi fut audion, e kemi ba edhe këmë shiku një farë shqiqimi i parë, a është mirë të sot bëhet disipia, edhe do të adërzojmë në prefest. Unë e vetësaj kam da 20 kurrikum për me pa filmin, po besoj që edhe shumë të tjerë të cilët ju njohin dhe din mënyrën se si ju punoni. Po me siguri ka me qenë me 20-in si premier, me siguri para dite ose mas dite, s'po di që shë ka prefesti, dhe përkën ishë në për këto festivale, rishfaqet edhe njëherë, do thëtë për publik gjanë. Edhe i shkon mirë me pa, se është film, bashkë është film, s'po di që më, film i njërzishëm, film i afort, film aktual, film qëllina prejkë të gjithve, sepse Kosova është e vogël, po thotë Buqja, i kumë pa njerëzit të dalë ati të kërku, po ata jënë, kur të këshysh, gjithë këtë është familje dikuj, do më thotë është një temi e cilin në rokë të gjithve. Jo njerëzit tonë, jo në familje tona. Agrone e folje për ABN, unë du me specifiku, më ju falendëru i lirit, jo rasesht aj është një artist që ja u dhejsh kolegjin ABN, do me thonë edhe në një farë forme ka qenë shumë supertus në gjitha format, do me thonë edhe me hapsinën edhe me kohën edhe me gjitha. Do me thonë ka qenë shumë një punë shumë e madhe që e ka bo për njeve, kështu që du më ju falendëru publikisht, do me thonë, i lirit se ka dhonë shumë kontribut shumë të madhe, dhe pse a i vetë nuk ka qenë si aktor atë, po ka qenë me shpirt në ka supertu shumë. Edhe mu i me thonë se tash në, unë e producent i raparu bëna në filmin e Buqës, është përvoj e reje, edhe unë e pëmsona, se i kom bajagi do vjetë, po pëmsona. Qëka është më rëndësi, aktorët, për i me i kemi pas, që është me thonë, si i thonë, në futbol number one. Edhe për shamull, po mdo këtë donati era parë ka pas një rëllë më ndryshe për i tjerave. Edhe kërë kemi shku, atë shikimin e parë, shumë kanë qenë knaqën me vetë vetën, për pos neve që jemi shumë knaqën. Edhe mu piste përmi, se unë me Luranin që tha Buqja e era parë ka punu, Luranin ka punu në për serialet,
ka lujtë e sultani dhe thot, është ka përvojt madhe në film. Po, të na ka bo një rol shumë tepër të mirë. Dhe ka qenë knaci me bashkëpunime? Ka qenë knaci edhe një profesionist, të gjithë profesionista, po sa që ishtë ajo tjep edhe motiv për me punu edhe të inspiron. Do më thonë, nëse tjertë bojnë në kamza ose pritojnë me punu, të ndalojnë punë edhe të shkonë puna keqë. Po këtë ekipa ka qenë, diqyshe i volmu me më punë, për që ato ka qenë, për mendoj edhe suksesi s'ka me pasë. Pra ndaj për besojnë në një rezultat të mirë të filmit. Unë ju falenderoj shumë që sot ishit këtu në program të mëngjesit, nëse nuk keni diçka për mështu. Faleminderit edhe për juve, për gjithë mund për hapsinë edhe për kohën. Do më thonë që Nistenishi dhe Agroni ka qenë, edhe Gjeri ka qenë pjesë e filmit edhe Porta. Do më thonë kështu që edhe kemi gjiru një pjesë poshtë. Kështu që nuk është jashtë filmit. Gjeri është producente kreative. Kreative, po. Edhe nuk është jashtë filmit as pak. Plus është shumë i involvum të si për i lirin që thashtë që e ka ase, po këtu do më thonë është film i Agronit, producent që është, edhe për flasë që ka shumë njerëzi që jënë nga prej Nistenishit që jënë ti involvum në film, dhe du mi falen rënderu edhe këta se është koha kur kemi mri me përfundu filmin edhe filloj me falen dëru njerëzi, për punën, për kushtimin edhe për dashunin që e ka ndhonë, zë nuk është e letë, do më dhonë, nuk ka qenë e letë se këj proces ka zgjatë, nuk ka zgjatë një vjetë, është gati 3 vjetë o ka zgjatë për momentit kërë na kemi fillu me mëndu me punu këtë film, dhe është një proces i gjatë, ka jarë i mundimshëm, ka jarë me... Tregimi të tjirë, po, edhe balafacimi, herë mirë, herë keqë, herë shqetsime, po... Ishola një një tjetër i tjake në bërë, po, me e të pjenë, definitivisht. Dhe kështu që gjitha ta që e dojnë filmin edhe kanë qefë me ardhë, iftojnë me 20 korek në pre-film fest, një një për festivaleve matë mira në rajon, e për Kosovë më shflasëm. Agron? Shifemi me 20. Në pre-film fest. Në pre-film fest. Faleminderit shumë dhe suksese me filmin, uroj që rrugtimi ti të jetë i gjatë dhe i suksesshëm. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, me mua në studio ishin regjisorja Burbuqe Berisha, regjisore e filmit Një tregim Prishtine, bashkë me producentin e këtij filmi Agron Vulën, me të cilët folëm për filmin i cili do të shfaqet premier me 20 korrik në pre-film fest.